Do të futet Edi Rama në shtëpin VIP, batuta e djeshme, website family, lë me gëj hapur studion. Rubrika që shedon Shqipria në një emision televiziv pas ditën e djeshme, është shoqëruar me të qeshur dhe batuta teksa tëftuar kanë qenë edhe djemte website family. Landi dhe Miri, gazetari Ervin Kurti kujtoi këngën Tirana të bërë në atë kohë me kryeministrin aktual të vendit Edi Rama. Atëherë ish kryetari i bashkisë, ishte njeriu që kishte filluar një ndryshim të madh për kryeqytetin. Të dyja palët kishin emocione. Ai kishte se ishte hera e parë që këndonte, ishte artist, piktor, por nuk këndonte. Bëri disa dubla, tha Miri. Ndërsa me shaka Landi pyeti, çfarë po thoni, do të futet Edi Rama në shtëpin VIP?